Să fac opte. Pun la power blanket. Of, în Kosova, în Australia. Qoftë në Kosovë, qoftë në Australi, po që është e para. E para me dije, në Australi, dhe më thonë është aja që i ka shpërndoa gazetet, apo? Ashtu diçka, po. Po në Kosovë gjëmë. Në Kosovë, për e cëve. Fotograf, okej, okay. Fotograf nuk është punë, te ke pas aparatin tënd. Po s'ka fajse, e kom pas. Nuk ka qenë punë, domethënë Pibian. Jo, jo, mirë ka se është më shumë hobi ndoshta ose. Jo, e ka pas fotograf për në aparatin e vet, edhe ka bu foto, ajo s'm duket a den për mendimin. Kom, a ka marr parë për sa se far punë? Pas ka fituar si pastaj. Edhe sot sa pas ka tregu Milma. Mirë, tash çu shpelojmë, apelojmë si përgjigje saktë sepse për Australi. Nuk është sakt, jo. Nuk është sakt. Ah, mirë. Nuk është sakt. Like Iron Man, do të thonë çdo që nuk e sigurisë. Frika më e madhe e Blake-it. Sa drego, sa drego, sa kuptim. Sipas me ja, sipas ti. Tash. Sipas teje. Nga çka frigo, do të thonë Blake-i. Thuaj më tani. Jo, po, em të menu, do të thonë, kështu a një sanda, si pas mendimit tem, do më thonë më dhejkja shumë i kujdeshëm edhe shumë i dashtën. Jo, frikën nga diçka kështu konkrete. Konkrete, së di fanë që me thonë kështu. Që shumë harove, ku kem qëtash? Ah, okej, okay, po ato, po për nuk... Tuje! Jo, bre, okej, okay, aeroplane, unë me thonë. Aeroplane. Po bre, kom fobi është problem. Ama edhe kështu për shambull... Po sa shpesh ke udhëcu edhe prap do me thonë nuk e... I ka numëru, trutët e tërë. Prej që kom linë, trutët e tërë kom linë. Aeroplane, po, edhe prap do me thonë nuk... Po arsye. Edhe ta normal, domethënë se ka dikur që, fal. Ka dikur që nëse ka frikë, se nuk është nuk qiu, sipas mendimin tim nuk qiuhet frikë, nëse ka frikë nuk guxon me hyp. Ky hyp shkon bashkë. Është dëshira më e madhe sa frika. Për shembull, ku shkoj në Londër, që shkoj çdo 2 vjet zakonisht, unë e di që kam u tut shumë në aeroplan, edhe di që kam u dri edhe këtej, po këtë rast është dëshira, intuita e njeriu që ti jetosh ku për diçka më të madhe se frika. Edhe më poshtë pastaj në një farmë. Gjithmonë duhet dashnia dhe dëshira për diçka më poshtë frikën, edhe tonë më poshtë gjatë. Kështu që jam afër me poshtë përfundimisht, po. Mjellma edhe të e dyta, so që... Sërsh, ja, jam për kujtë. Që jam minit të pjesa sentimentale të pjesa. Po, po dhe më thashë në varë sërsh ka... Më në nësi e dit. So ka qenë paga e parë... Nuk e di. E Blake-it. Sinqerisht nuk e di, se në Australi nuk kom jetu me to. Pyrjet për Mjellma një pak mas fështira, vizë dhja jetu e vrejt Blake-it. Jo që nuk me tregu, po nuk e di, sinqerisht për Australi nuk e di që shkanë qenë, a nuk e di që shkojnë qëmjët sinqeresht me të kalcu. Okej. Okay. Do shta dhe nuk e ke pyet heq edhe... Jo. Jo, fix. Me të kalcu drejt. Se të skanë është shumë personale, apo jo? Jo me për personale. Ta më puna, ama jo, ati adem për një me ajen edhe që me të ndryshë edhe nuk po di që është tek. Mirë. Dere ishtë ashtë tre pyte, asti përgjigje dhe më thone sakt nuk është. Një figurë publike, po, që nuk e duron as pak Blake-i. Blake-i. Qoftë ajo nga sfera e politikës, qoftë prezantus, prezantuse, aktor, aktor. Jo, Blake-i është i dashtën me të të. Po thu që kreti dëna. Po dhe nuk është që dikone ka shajt në tojtë za diqka. Blake-i e konkurent, si do më thonë se konkurent për i qujnë është akushtimisht që ishe në televizionit, do më thonë që e kanë atë profesionin e njësit të që dalin. Po du që kreti i përkraj dhe i... Unë i përkraj, po mënej tash nga përvoja jem tash që 2-3 vjetë që më karane për emisione sportive, kom kontakt me gjithë mirë, nuk kom nëj hatër mbeti ose diqka, po tash, me thonë drejtën shumë shpejt, kom e njës me diqka temën, edhe nështë hatë mundë me kryu nëj themi konflikt ose i natë, po jo, nuk kom asë një, po mënej, më më kanë për i gjithë mund mirë, edhe që shta mjëllë ma unë e kom një farë tipi, nështë ta empatik që s'muna me majtë huj me njerës asë i natë, kështu që... Po, asë... Okej.